persona që pushojnë vazhdimisht aty, qoftë edhe ti vet Osman, që zgjedh të pushosh në Potam. Raste të tilla kanë qenë të shumta, pra që një mjet lëndrues të kaloi aq afër me bregun. Që po. Patjetër që po. Dhe kanë qenë raste të përsëritura çdo ditë në të përditshme dhe që u desh që të ndodhte. Atëherë, ajo çfarë nuk kuptoi unë, sepse e thash dhe një herë, kjo ngjarje do ishte, nuk do kishte ndodhur. Jonada do ishte një jetë dhe këtë e them shumë me bindje më të plotë, sepse aty tek vendi ku zotëria erdhi për të ankoruar mjetin e tij, skafin gjigant për të marrë disa persona të tjerë, po do merrte disa persona të tjerë, po do merrte disa persona të tjerë, nuk është një stacion i lishëm. Aty është një stacion që është vetëm për notues, për plazhist. Dhe ndërkohë, aty është e gjitha një zonë e cila nuk lejohet të vinë për të lundruar, sepse duhet së paku të jenë 300 metra nga zona ku notohet. Pra, që nga bregu i detit deri 100 metra, sepse ajo është një zonë e kategorisë B, persona duhet vendosin bobat, pra persona të cilët kanë marrë me licencë dhe ushtrojnë aktivitetin duke dhënë çadra e tjerë e tjerë, restorante e të tjerë. Dhe nga bregu deri në 100 metra duhet vendosen bovat, e përcakton fare qartë dhe ligji i cili e thot që duhet jenë me diametër 22 cm ngjyrë të kuqet, lidhura me litar pluskues me njëra tjetrën, çdo 30-50 metra të hapësirës ujore brenda stacionit plazhit të dedikuar për not. Pra, që do të thot, kjo nuk ishte. Dhe pjesa tjetër e ligjit që është vërtet dhe kjo për të cituar, është pika 8 që thot që duhet të paku 300 metra që këta mjetet lëndruese duhet të... Por nga ana tjetër pati edhe një mobilizim nga ana e vetë ministrit brëndshëm, zotit Çuçi, pikërisht në pikun e sezonit, apo edhe në nisje ti, në mënyrë që ngjarjet e tilla të parandaloheshin. Në bazë të asaj çka ke vëzhguar, në ditët përpara se të ndodhte kjo tragjedi, çfarë masash kishte? Dhe si po viheshin në zbatim këto masa, nëse ekziston? Ka qenë një status që ne kemi marrë rrjetet sociale të ministrit brëndshëm Bledi Çuçi, ai zhvilloi një takim datën 25 korrik ku deklaronte se që nga ai moment të paktën çdo person që kryente manovra apo kishte mjete motorike dhe nuk zbatonte ligjin, do të përgjigjej dhe do të penalizohej. U mjaftua vetëm i deklaratë, si, sepse në datën 16 korrik dhe në 18 korrik kemi pasur aksidentin në Jalë edhe një tjetër në Vlorë, ku ishte një çift i cili djali 31 vjeçar u plagosur rënë dhe është akoma në spital, bashkë me të dashurën e tij, të fejuarën e tij, ndërkohë dhe një 7 vjeçar tjetër në Vlorë, ku gomonja fatmirësisht ai nuk pati dëme të konsiderueshme, por u plagos në atë ngjarje dhe erdhi takimi që ministri i brendshëm zhvilloi me drejtorët e policive të bregdetare. Dhe unë mjaftua vetëm me një takim. Pse një ditë pas ngjarjes, që unë isha në teren, duhet të dalin policia e shtetit me forca të shumta për të bërë verifikimin e dokumentacionit të çdo mjeti. Dhe i patjetër, a i u dhoqi aksionin, pati një deklaratë publike, por pse duhet vi kur ndodh një fatkesie, kur ndodh një ngjarje tragjike? Pse ne duhet të bëjmë kurban jetën e dikujt që të zbatojmë ligjin? Është ligji njësoj që nga fillimi i ditës kur miratohet deri sa të ndryshohet? A është njësoj për gjithë? A është i zbatueshëm për gjithë? Okej, kemi një person që është i pandërgjeshëm, është arrogant, i veshur me pushtet, nuk një ligj, nuk një zbatim ligji, por nga ana tjetër, nëse do të ishin ato bovat aty që do e pengonin, nëse do ishte ai stacioni, nuk do ishte aty, sepse ai stacioni kundralishëm, nuk lejohet, nuk ka një ligji. Po si ka mundësi, domethënë se persona të cilët janë përgjegjës për zbatimin e ligjit, pra këti ligje që vetë kanë miratuar kjo qeveria, që është që nga Ministria Turizmi, që është nga Bashkia e Himarës, e po ashtu edhe nga Policia Kufitare e Vlorës, si ka mundësi që nuk e shikonin këtë stacionin cili ishte i vendosur mu në mes të Potamit, pra që qëndronin aty skafe dhe jet ski, pra motor uji, si ka mundësi që nuk e shikonin, sepse në momentin që nuk do ishte ky stacion këtu, edhe ai personi nuk do vinte këtu. Atëherë, duke mbetur te kjo, sepse stacione tilla mund të ketë edhe në plazhe të tjera. Ne kemi bërë bashkë lidhje drejt për drejtë raportime nga Jala, nga Palasa, nga Dërmiu, nga Potami, kudo. Çfarë vëzhgimi pate, çfarë të bëri përshtypje dhe çfarë ka tjetër që nuk shkon dhe që mund të jetë shqetësim qoftë për pushuesit, qoftë për banorët e zonës? Atëherë,
sa i përket të paktën palasës ku unë bëra një raportim goxha dhe të zgjeruar, aty vetë persona të cilët kishin ardhur për plazh deklaronin se para disa vitesh nuk i gjenin këto mjete, sot i gjenin, por shumë afër. Dhe ata u shprehën se pas ngjarjes ditës së djeshme pra fatkeqësisë që ndodhi në Himar, vetë mjetet i kishin shtyrë. Pra, vetë personet i kishin shtyrë disa metra më tej, por pa respektuar ende, sepse ti shikon në një vend ku ka motor, ku ka skafe, ke edhe plazhist. Notues, janë fëmijë, janë të moshave të ndryshme, notojnë si është e mundur kjo gjë. Pra, kjo gjë ndodhte në Jal, kjo gjë ndodhte në Potam, që ndodhi fatkesia, kjo gjë ndodhte në Palas, kjo gjë ndodhte në Dërmi, si është e mundur? Pra, që të mos kemi një mos respektim ligjin në mënyrë të frikshme. Dhe padyshim nuk janë vetëm këto, sepse është përgjatë gjithë vijës bregdetare se çfarë ndodhi dje. Të paktën nga survejimi që kemi bërë në rrjetet sociale që në të gjitha faqet u publikuan video pafund një ditë pas ngjarjes se çfarë ndodhte nëpër plazhet shqiptare, ku kishte persona të cilët merrnin skafe, merrnin jet ski dhe kryenin manovra të rrezikshme për mbi kokat e pushuesve. Dhe patjetër kjo kërkon reagim, sepse çfarë ndodh? Ne e dimë shumë mirë. Reagimi i cili mjafton në fakt me ato masa që u morën, duke shkarkuar gjithë zinxhirin për sa i takon drejtorisë kufitare në Vlorë. Duhej më tepër se kaq ose më, po të pyes tani edhe si gazetar edhe si qytetar, sepse u morën këto masa për cilat vetë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit doli dhe e triumfoi këtë gjë, duke thënë zero tolerancë për çdo që shkel ligjin, qoftë aq më keq akoma edhe oficer policie. Atëherë, si është e mundur që kjo situatë, kjo deklaratë duhet vini një kohë kur ka ndodhur një fatkeqësi? Pse kjo nuk mund ndodh? Jemi në sezonin veror, kryen monitorime, kryen vëzhgime nga punojës policisë shtetit, a e bëjnë punën si që duhet këta punojësit e policisë shtetit atë jenë vlorët kufitares? Pra, në momentin që ti bën një kontrol, rutina, po si do qoftë, dhe shikon që ka palishmëri, mund të shkarkosh për pare dhe të sjellësh një person i cili mund të bëjë detyrën si që duhet. Pra, tragedia është e tillë, përveç asaj çfarë ndodhi, ne kishim një punojës policisë shtetit, pra një komisar ishte drejtues i policisë në Himar, i akuzuar ky person për lëndë narkotike, pra për lejim të bimëve narkotike, dhe po ashtu në momentin që ky person mendoi duhet ishte në përballje me drejtsinë shqiptare, ky person i mbyllet çështja dhe shkon në Elbasan si shef i policimit komunitet. Pra, është ky një skandal tjetër që duhet hetuar, çfarë ndodhi me ndosjen e këtij personi? Ky ishte një person i cili duhet ishte sot në hetim dhe jo në Himar me një skaf me 300 kuaj fuqi edhe për të bërë atij atë çfarë bëri. Duhet dalim pak tek reagimi i kryeministrit. Pati statuse dhe qëndrime të shumta në Twitter ku e ka dënuar me forcë ngjarjen, madje është shprehur që të merret dënimi ekstrem për fajtorin, por nga ana tjetër ka folur edhe për ngjyrime politike të kësaj fatkeqësie. Është shumë e trisht realisht sepse në momentin që një njeriu vran në Tiranë, Klodian Rasha, pati reagime shumë sensitive nga publiku, reagime shumë të forta dhe kryeministri po atëherë tha po përdoret politikisht. Ndodh një ngjarje tjetër, përdoret politikisht. Ndodh një ngjarje tjetër, përdoret politikisht. Ndodh ngjarja dhe njerëzit me shumë të drejtë sepse në vend të asaj vajzës mund të ishte kushdo tjetër. Nesër në vend të asaj vajzës mund të jetë kushdo tjetër dhe reagojnë njerëzit sepse shikojnë palishmëri për vetë se një person i cili i veshur me pushtet shtetëror nuk pyet për asnjë gjë, për ligje e për asnjë gjë tjetër. Kur do reagojmë ne? Në që se ne nuk reagojmë kur në kërcenohet jeta, kur dikush vritet mënyrë të mershme dhe pa faj, kur dikush kryen një shkelje ligje, kur do reagojmë ne si njerëz? Pra, do reagojmë në cilën rast? Unë pyes zotin kryeministër, me qënë se kjo përdoret politikisht dhe përdoret me ngjyrime politike, kur ne duhet të reagojmë? Në cilat janë ato raste që qytetarët e Shqipërisë duhet të reagojnë për të mbrojtur dhe për të reaguar që kjo situatë mos ndodhë më? Kur është ky rasti që duhet të reagojmë ne që të mbrohet jeta jonë e familjarëve tanë, që kur të shkojmë për plazh mos na kthehet në tragjedi, por të jetë një kohë pushimi që punojmë një vit të tërë për të pasur 15 ditë, 15 ditë pushime me familjarët tanë. Momentin që kjo nuk kthehet në tragjedi, atëherë çfarë? Pra, nuk e shikoj këtë, patjetër në Shqipëri çdo gjë është thelbi politik. I çdo gjëje, çdo vendim i qeverisë shqiptare lidhet me që lidhet me taksat, që lidhet me rritjen e çmimeve, që lidhet me rritjen e naftës, çdo gjë është politike. Atëherë kur vjen puna tek ne, nuk duhet të reagojmë se kjo quhet politike. Kur ne reagojmë vetëm për shkakun se kërkojmë siguri dhe kërkojmë zbatimin e ligjit, sepse nuk kemi zbatim ligji këtu. Kemi shkelje ligji nga ata që duhet ta ruajnë këtë ligj.
Osman, unë falenderoj shumë për këtë bised që realizuan bashkë, si kurse edhe për gjithë raportimet e drejt për drejta dhe lidhje që kemi patur si bashku nga vëndjarë dhe nga gjithë brekteti ju. Shumë faleminderit, këtë herë nga studio e drejt për drejt, se zakonisht jemi në transmitime live nga TV-ni. Faleminderit, Osman. Këtu përfundon